Ule tarifa e thërjes së bagtive të imta dhe shpendëve. Paketa fiskale e Bashkisë Korçë për vitin 2021 ka parashikuar uljen e tarifës që do të paguajnë bizneset me qëllim formalizimin e këtij sektori. Kryebashkiaku Sotir Ashfilo thotë se kjo ulje do të rrisë sigurinë ushqimore për konsumatorët. Ndryshimi është bërë për të incentivuar formalizimin e këtij tregu, pra për të nxitur ato biznese që operojnë në thërjen qoftë të bagtive të imta, qoftë të shpendëve, që t'i deklarojnë në thërjet e tyre dhe t'i kryejnë në prezencë të veterinerëve të Bashkisë Korçës, si një masë, siç thash, për të rritur sigurinë ushqimore të këtyre produkteve. Për thërjen e të imtave, nga 100 lekë për kreq ka qenë tarifa ekzistuese, është vendosur një nivel përsëri në bazë të numrit të krerëve që tërën dhe për mbi 500 krerë në muaj, kjo tarifë është bërë 50 lekë për krerë, pra është për gjysmuar. Ndërkohë që për shpendët, ka qënë 1 lekë për shpendë dhe është bërë për 1.000 dhe 2.000 shpendë në ditë 0.5 lekë për shpendë dhe për mbi 2.000 shpendë në ditë është bërë 0.1 lekë për shpendë. Paketa fiskale e Bashkisë Korçë për vitin 2021, e miratuar nga Këshilli Bashkiak në fund të vitit të kaluar, ka pësuar disa ndryshime, kryesisht me karakter lehtësues për kategoritë ndryshme që kanë ardhur si rezultati konsultimeve me grupet e interesit.